njeriu prej bore dhe zana e dhëmbëve, për rallë për vogëlusët e mi. Bora e pare e dimrit kishte rënë një natë më parë. Në mëngjes, Teddy doli dhe filloi të rrokullisë një topë dhe bore. Së shpeti, ai kishte dy topa bore të mëdhenjë. Pastaj, drapoi në shtëpi dhe soli dy copa që mbyrë për sytë e njeriut prej bore. Një karrot për hundën dhe një kapele të vjetër të kuqe kauboj. Ja ku bë, tha Teddy, ja ku bë miku im prej bore. Më vonë atë mbrëmje, dërsa ishte duke ngrënë darkë, një nga dhëmbët e ti të parë që i lëviste prej kosh, më në fund doli. Nëna e ti i tha, mos haro ta vendosësh dhëmbin tënd në një stëk, në mënyrë që kur të vi zana, mund të shkund shkopin e saj magjik dhe të ta kthej dhëmbin tënd në para. Teddy tha, po mami, dhe vendosi dhëmbin në xhep. Pas darkës, Teddy veshi çizmet, palton, dorizat dhe kapelen dhe doli jashtë. Ai i hodhi një vështrim të fundit miku të ti, njeriut prej bore. Ndërsa që ndronte duke e para të, ishte duke menduar se çfarë pune të shkëlqyer kishte bërë. Ndërko, u kujtua që dhëmbin e kishte akoma në xhep. Me një buzëqeshje, nxori jashtë dhe e futi nën kapelen e kuqe të njeriut prej bore. Tani, do të shohim se sa e zgjuar është zana e dhëmbëve, tha ai. Unë jam i sigurt që ajo nuk do t'a gjej. Pas mesnatë, një dritë e ndritshme zbriti në oborrin para shtëpisë së vogëlushit. Ishte zana e dhëmbëve. Ajo shkoi drejt tek njeriu prej bore dhe buzëqeshi ndërsa tundi kokën. Ted, nuk e di se nuk mund ta mashtrosh zanën e dhëmbëve? Pastaj, ajo tundi shkopin e saj magjik dhe një re pluhur i zanash mbuloi njeriu prej bore. Aty, ku dhëmbi i Tedit ishte fshehur nën kapelen e kuqe, dhëmbi shkëlqeu dhe zana e dhëmbëve u zhduk. Ndërsa dielli i dimrit filloi të shkëlqej në dhomën e tij, Ted u ngrit, u vesh dhe pastaj vrapoi për të parë mikun e tij, njeriu prej bore. Dhe të shihte nëse zana e dhëmbit e kishte gjetur apo jo dhëmbin e tij. Ted vrapoi te njeriu prej bore, shikoi përreth dhe kuptoi që diçka ishte ndryshe. Kishte gjurëm në të gjithë oborrin dhe njeriu prej bore ishte në një vend tjetër nga kishte një ditë më parë. Eci nga dalë deri tek njeriu prej dobore dhe u afrua pranë fytyrës së tij. Pikërisht në këtë moment, njeriu prej bore të shtiti me zë të lartë. Te duhov në ajër, a ishte i befasuar edhe pak i friksuar. Nuk mund të jesh i gjallë, bërtiti ai. A je i sigurt, tha njeriu prej bore. A i ndje i keq që nuk ishte të shtitur dhe e kishte friksuar pak djalin e vogël. Pastaj, ngriti kapelen e kuqe dhe kapi monedhen me shkëlqim. Unë mendoj se kjo është e juaja, tha njeriu prej bore. Ju jeni i vërtet? Bërtiti Teddy. Me zi nuk po i beson të syve. Ndërsa mori monedhën nga shkopi i njeriut prej bore që ishte si dorë, buzëqeshi. Ishte zana e dhëmbit, ajo duhet ta ketë bërë. Dhe i dha njeriut prej bore një përqafim të madhë. Kjo është fantastike, tani kam një njeri prej bore të vërtet për të luajtur. Pjesën tjetër të dimrit, njeriu prej bore dhe djali i vogël luanin çdo ditë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Më në fund, erdhi pranvera
dhe filloi të ngrohet. Derisa një mëngjes, kur Teddy vrapoi për të luajtur jashtë, njeriu prej bore nuk dukej askund. Ishte vetëm kapelja e vjetër e kuqe. Kur e kapi kapelen e kuqe, ai gjeti njeriu prej bore që ishte bërë i vogël. Njeriu prej bore ishte shkrir. "Ted," thaj, "faleminderit për kohën tënde. Mos harro të më ndërtosh përsëri dimrin e ardhshëm." "Faleminderit, Ted."